Me rasin e ditës së Shënëmërisë, besimtarët ortodoks kanë marrë pjesë në meshën e mbajtur para ditën e sejntës, në katedralen e re ortodokse pranë shalvareve. Një fest e njohur brenda komunitetit të krishterë mblodhi të gjithë ata që kanë të afërm që quhen Maria, apo edhe ata që quhen vetë kështu. Disa ju drejtuan kishave për të kujtuar njerëz të dashur që nuk jetojnë më. Rasin e ditës së Shënëmërisë? Po, po, po. Gëzuar vet. Po. Ne vim gjithmonë të dy. Njëmë në dy ditë, për mësën gati ditë për ditë. Mama ime që e se Maria. Edhe ka vdeku 40 vjetë dhe ndeza qeri. Ju paci bekimet e Zotit, tjeni më të lumë të vitë obot. E fat në jetë. Kishat në rrugën e Kavajës kanë qenë gjithashtu shumë të vizituara nga besimtarët ortodokse katolik në këtë ditë të shënuar. Dhe fluksi i vizitorëve ka qenë i madh siç pohon edhe kuruesi i kishës. Sot dita e Shënëmërisë ka qenë me shumë besimtarë, me shumë njerëz që kanë ardhur për të falur, por liturgjia sot është bërë në kishën katedrale në qendër ngjallja e Krishtit, por megjithatë edhe këtu shumë njerëz që s'kan pas mundësi të shkojnë në liturgjisë, parasysh se kanë qenë në punë, kanë ardhur këtu, janë falur, kanë ndezur qirisë, sidomos mbas ditës, mbas orarit të punës. Me njëherë pas përfundimit të muajt të Ramazanit, kryeqytetasit në arisohë ndërmend se si ata jetojnë në harmonit të plot, edhe pse u përkasin besimeve të ndryshme.